Kush ka nisur lidhje të re, kush po sjell ndonjë duet, ndonjë projekt të ri muzikor, apo edhe kush është ndar. Kret këto lajme, të shkurta i sjell rubrika jone e fundit për mbrëmjen e sëmundjeve të pathona të kësaj jave. Yll Njëmani mbetet njëri ndër krijuesit më të mirë të gjeneratës së re. Shumë këngë të tij kohëve të fundit u shndruan në hite të padiskutuara. E gjithë kjo erdhi si pasojë talentit të tij dhe shijes së sofistikuar në muzikë. Yll Njëmani nuk ka menduar asnjëherë të pauzoj. Pas suksesit të madh me duetin e tij me Tunën, ai nisi një tjetër projekt me treshën e madhe Armendin, Aidën dhe Darko Dimitrov. Projekti është kushtuar i gjithë dashurisë dhe do të lansohet në muajin qershor. Për titull të këngës nuk është vendosur asgjë, mirë po klipin e këtij projekti do ta përfundoj Imagine që njëkohësisht e menaxhojnë këngëtarin. Ylli ka premtuar se kënga do të jetë super hit, pasi që do të jetë shumë ritmike dhe jo siç është mësuar ta shohim një kohë të gjatë me balada. Përveç këngës që do të vijë këto ditë, ai thot se ka edhe projekte tjera, mirë po që do t'i mbajë surprizë për publikun. U bën 2 muaj që kur Vesa Luma publikoi projektin e saj të fundit sipas ka qenë e shkruar në bashkëpunim me Denik Prizrenin. Duke pas parasysh mungesën e saj në koncerte që nga zhvendosja e saj në Zelandën e Largët, ajo për sezonin nxehet, po vjen me diçka speciale për ardhartësit e saj. Sipas burimeve të Prives, Vesa është duke përgatitur një koncert recital nëpër masa gjigante. Koncert ky, i cili do të mbahet në Kosovë e që ende nuk është vendosur qyteti, pasi që po hulumtojnë terrenet të përshtatshme për kërkesat e këngëtarës. Ky koncert, sipas gjitha gjasave, nuk do të banojë më shumë se 2 muaj të mbahet për gjithë publikun. Mirë, po këngëtara me kaq nuk do të mbetet. Ai do të publikojë edhe disa projekte muzikore të saj, të cilat pothuajse vetëm sa janë të përfunduara, por lansimi sipas ekipës së këngëtarës do të ndodhë pas zhurmës së koncertit e recital. Enca, e cila gjithmonë befason me projektet e saj, tani vjen më eksplicite se asnjëherë. Hajia nuk do as të mendoj që të ndalet. Para dy javave ajo solli bashkëpunime me Muharrem Ahmetin, por si till nuk do të jetë i fundit për këtë sezon. Disa të afërm të këngëtarës për Priven tregojnë se muajt në vazhdim do të sjellë diçka krejtësisht ndryshe. Diçka që nuk kemi arritur ta shohim asnjëherë nga artistët femra në tregun tonë muzikor. Dhe këtë herë ajo ka vendosur të rrezikojë. Por tani jo në pamje, mirë po në tekst. Burimet thonë se teksti do të përmbajë fjalë eksplicite dhe do ta shihni ndryshe nga projektet e kaluara. Gjithashtu, burimet kanë treguar se ndoshta kolegët e saj do të kenë më të lehtë të shprehen në projektet e tyre. Dikush gjithsesi se duhet ta thejë akullin. Përveç kësaj, Enca ka përfunduar edhe dy projekte për tregun shqiptar ndërkombëtar. Në pyetje janë bashkëpunimet e saj me dy reper gjerman. Në njërin nga këto dy projekte ajo është mysafire, ndërsa në tjetrin ajo ka një mysafir të ftuar. Robert Berisha është nga ata meshkujt të estradës që vazhdimisht publikon këngë të reja. Pas një pauze të shkurtër që kishte si në media, një ashtu edhe në koncerte për arsye të shëndetit, Robert Berisha vjen më aktiv se kur. Pushimin dhe energjinë kësaj pauze ka vendosur që ta lënë në projekte të cilat do të jenë shumë shpejt në treg. Si zakonisht, edhe kësaj herë Roberti ka vendosur të mos del nga zhanri i tij pop folk, duke përfunduar tashmë këngët e tij të cilat në fillim të javës që po vjen ai nis zhvillimet e dy klipeve. Por pas projekteve të tij, ai është edhe mysafir në këngën e Mimoza Mustafës me titull Crazy Boy. Kështu, pra Roberti sezonin verës po e fillon në mjaft fureshëm, ku deri në muajin korrekt, ai na ka bërë me dije se do të vijnë me 4 super projekte. Për herë të shtatë qendra për art dhe komunitet, Art Polis organizon festivalin Fem Art, festivali rajonal për artiste që do të mbahet në Prishtinë gjatë datave 10-16 qershor 2019. Gjatë 6 edicioneve të kaluara, Fem Art ka arritur të përmbush qëllimin e tij për të krijuar një atmosferë ku artistët ndihen të mirëpritura për të shfaqur artin e tyre, të frymzuara nga tema shoqërore dhe të drejtat e njerëzit në Ballkan. Si dhe të krijojnë një platformë dinamike ku publiku mund të mësoj për problemet shoqërore me të cilat ballafaqohen gratë dhe vajzat e Kosovës, dhe artistët në rajon. Ishte kjo tëra që kemi përgatitur për ju shikues të dashur të emisionit Prive. Mos mendoni se me çka që kry, sepse ju mund të na ndiqni neve edhe përmes kanalit tonë zyrtar në YouTube, Prive Klan Kosova, gjithashtu edhe portalin për lajme të shkurta, të reja dhe të freskëta për artistët tan, prive.al. Natën e mirë dhe kalofshi sa më bukur.